për fakti që janë kaq shumë socialist të korruptuar që janë përzgjedhur nga ju. Ka ndonjë përgjegjësi trajneri, se ju pëlqen shpesh të krahasoni ekipin, trajnerin, kur lojtarët luajnë keq? Faleminderit. Faleminderit për pyetjen. Për pyetjen e parë do duhet prisim pak ditë, sepse asambleja do mblidhet shpejt. Për të dytën, edhe një herë. 100 herë të kthehesha mbrapa, 100 herë do të mbështesja këto partneritete publike private që kemi bërë. 100 herë. Sepse veprat janë ato që mbeten. Ndërkohë që sigurisht problemet e korrupsionit janë të lidhura me ata që kanë gjëra në dorë, nuk janë lidhura me ata që s'kanë gjë në dorë. Kjo, dhe më dhënë, kur ne kemi bërë reformën drejtësi, dhe në vjetra apo qindra herë që unë kam folur, kur unë kam thënë që dua një drejtësi që të godasi majtas dhe djathtas dhe të eci vetëm drejt, unë nuk kam bërë propagandë. Unë e kam ditur këtë që vjen. Nuk kam ditur kujt do t'i ndodhi, por e kam ditur këtë që vjen. Ndërsa jo shumë socialistë korruptuar, socialistët janë 1 milion. Njerëzit që janë të implikuar, janë shumë më pak se sa socialistët dhe janë asgjë në raport me këtë, me fuqinë e Partisë Socialiste. E rëndësishme është që, për shembull, sterilizimi është një nga kontratat dhe një nga punët më të bukura që ne kemi bërë. Dhe për këtë juve mos më pyesim mua, shkoni pyesni mjekët në spitale. Kam marrë mesazhe pafund nga profesor, nga mjek, që ishin të keq kuptuar apo të shqetësuar se mos kontrata do të sekuestrohej, që s'ishte rasti. Dhe pse? Sepse me atë kontratë dhe me atë transformim ne kemi ndryshuar shëndetësinë shqiptare në halkën e vetë më delikate që janë ndërhyrjet në trupin e njerëzve. Tani, nëse në procesin e asaj kontrate, individet të caktuar kanë hyrë në gjuna me popullin dhe me adheun cilit ne i shërbejmë, do paguen. Kështu funksionon. Do paguen. Kur ne zgjedhim, ne nuk vëm, nuk i kalojmë njerëzit në sallën e torturave për të marrë vesh se ç'i mund bëjnë ata në të ardhmen. Pushteti është një lloj kafshe shumë egër. Është shumë e vështirë ta mbash të zbutur edhe të mos biesh për dhëmbët veta. Ka shumë që e mbajnë, ka disa që nuk e mbajnë. Ka shumë që i rezistojnë të ndimeve, ka disa që nuk i rezistojnë të ndimeve. Po nuk mund të bëjmë parashikime para prake se kush do t'i rezistojë, kush do t'i rezistojë të ndimit, kur ne bëjmë zgjedhjet tona. Ne zgjedhjet bëjmë bazë të asaj që shohim, asaj që dim. Pastaj në proces njerëzit janë natyrat ndryshme, karakteret ndryshme. Ka disa që janë më të fortë, ka disa që janë më të dobët, ka disa që
pyesin, ai disa që s'pyesin, për ato që pushteti të ofron si tundim. Kështu që mendoj që këtë gjë do ta shohim pozitivisht dhe vetëm pozitivisht. Këtu s'ka asgjë tjetër përveç përgjegjësisë individuale.